dërguar specialisht shtëpisë bardh për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenelli është përgjigjur kryetarit të vetëvendosjes Albin Kurti në rrjetin social Twitter. Një gjë është e sigurt, gjithmonë mund të mbështetesh në faktin që Albin Kurti është kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai ishte kundër ideve të Obamas ashtu siç ishte kundër ideve të Bushit. Simbolizmi nuk paguan qiran. Vendet e punës e bëjnë këtë, shkruan Grenell në reagimin e tij në Twitter. Djali i presidentit Trump e ka shpërndarë postimin e Grenell, në të cilin ai thotë se Kurti është kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës.